ham emocionet tona. Të ham emocionet tona do të thotë të gëlltisni më shumë ushqime se sa është nevoja dhe sigurisht jo më të shëndetshme. Pasi ushqimi bëhet si rrugëzgjedhje. Nuk hahet vetëm ushqimi, ndonjëherë ham dhe emocionet tona. I gëlltisim në mënyrë kompulsive, pasi kërkojmë të shprehim atë që kemi brenda. Përpiqemi të mos qajmë, turprohemi, kur jemi të trishtuar dhe përmbajmë zemërimin, apo duke e nxjerrë natin atij që nuk e meriton. Hani se keni uri apo për të ngopur emocionet. Ham emocionet tona kur hym në kuzhinë dhe pa patur fare uri. Ham çfarë na del përpara në frigorifer dhe ndonjëherë ndodh të jetë e pashëndetshme. Është një mënyrë për të mbushur zbrazëtinë emocionale. Në vend që të përballemi e injorojmë, duke bërë padashi atë që në fakt është për të shuar urinë. Por në realitet bëhet fjala për urinë emocionale. Ushqimi pa kontrolluar është një shqetësim që prek mjaft persona, duke ngrënë në mënyrë të dhimbshme derisa nuk mbani dot më. Nuk bëhet fjala as për uri, as për neps, as për shije. Arsyeja që na shtyn të ham është një trishtim i fortë që kërkon të mbytet. Në çfarë mënyre ti ham emocionet? Duke dashur të identifikojmë llojin e emocioneve, duhet analizojmë mënyrën tonë të ushqimit. Stresi. Ham shumë shpejt pa shijuar ushqimin. Frika. Kuzhina dhe ushqimet e saj bëhen streha jonë. Faj, ham më shumë se sa duhet për pasoj shëndoshemi. Trishtimi, jemi gjithmonë në kërkim të diçkaje të ëmbël apo ushqime jo të shëndetshme. Zbrazëtia, ham në mënyrë impulsive për të ndjerë plot. Zgjidhja, e rëndësishme është të jemi të vetëdijshëm se nuk po ham se kemi uri dhe për të kuptuar emocionin tonë. Ekspertët këshillojnë të mos mbani gjithçka brenda, shprehini në mënyrën e duhur dhe pa lënduar askënd.